Më shumë bashkëpunim me qytetarëve dhe strukturave civile në teren, ka kërkuar Kryeministri Edi Rama nga qyteti Beratit, nga ku ka inspektuar nga afër situatën e përmbytjeve në komunat Otllak, Poshnjë dhe Urën Vajgurore, ku deri më tani rreth 65 familje janë evakuuar, ndërsa drejtori i shtabit të emergjencave Shemsi Prenqi ka vlerësuar punën e strukturave të emergjencave civile. Ju bëj thirrje të gjithëve që të bashkëpunojnë ngushtë me strukturat e emergjencave civile, me policinë e shtetit, me të gjithë të përfshirët në këtë proces, në mënyrë që të mos kemi asnjë ngurrim për të evakuar në rast paralajmërimi dhe të mund të vazhdojmë, ta përballojmë dhe ta përmbyllim këtë situatë dramatike kështu siç kemi ecur deri tani. Sot gjithë strukturat janë duke bërë pastrimin për herë të parë të banesave private me shërbime zjarfikëse që nuk është bërë asnjëherë në fatkeqësi të tilla. Kryeministri Rama bëri të ditur gjithashtu se pasi të përfundoi përballimi situatës emergjente në Urën Vajgurore do të fillojë një investim i rëndësishëm i barabartë me çka është investuar në 20 vjet së bashku.